shënuar 70 vjetorit e melimit të Agjencisë Shtetërore të Kosovës. Me këtë rast, kryeshefi ekzekutiv Bedri Zyberaj, derisa foli për uktimin jo të lehtë të këtij institucioni, ndër vite, tha se pavarësisht kësaj, arkivi ja dolit i mbjeton të kohës. Zyberaj po ashtu tha se arkivi ka nisur edhe me digitalizimin e lëndëve. Arkivi i Kosovës, se cili sot quhet Agjencia Shtetërore e Kosovës, pavarësisht rrethanave politike shpeshherë të pafavorshme gjatë viteve, arriti të mbijetoj kohës. Kështu u tha në 70 vjetorin e themelimit të këtij institucioni. Kryeshefi ekzekutiv Bedri Zyberaj tha se arkivi ka filluar të bëjë digitalizimin e lëndëve arkivore, e cila për shkak të mungesës së stafit dhe teknologjisë së duhur, po vonon në këtë proces. Për këtë vit, që është edhe hera parë, është planifikuar që të realizohet një projekt i tillë në vlerë prej 30.000 eurosh. Ndërkaq drejtori i arkivave të Shqipërisë, Ardit Bido, tha se të dy institucionet e dy shteteve të pavarura funksionojnë si një. Bido vuri në theks se arkiva e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës janë të reja në mosh, por në to ruhet historia e madhe e kombit ton. E kemi nisur vitin e kaluar me shërbim që ofron arkivi Shqipërisë në Kosovë, shpresoj që dhe do të ndodhi, së shpesh tjesh ku, shpresoj që ndodhi shpesh, shpresoj që ndodhi brenda këti viti ose maksimumi vitit arqëm, që shërbimi tjetë unifikuar. Fillimet e punës arkivore datojnë që pas luftës së dytë botërore në vitin 1948,